mandatuar, të pa institucionalizuar. Do më thënë, kemi 3 herë radha si nuk bëjmë do të institucionet, do shkojmë edhe disa herë, do më thënë, do ngjajmë, për mua është tipike me Yasser Arafatin. Yasser Arafatin nuk u zgjodh kurrë, por ishte i madhi i Palestinës, edhe është absolutisht vetëm kështu. Yasser Arafati ama ishte. Po ishte, bënte trafiqe, ishte i ndershëm, po trafiqe bënte. Të se di, po ishte ishte 7 vjet, non grata e Amerikës, po prapa pas ta ju bë hero në Amerikë. Po e voton dhe populli në fund fare. Atëherë, vim tek një gjë që është shumë e rëndësishme. Kjo që po ndodh në Kosovë, po vë disa pikpyetje. Edhe po dilema shumë. E para, dilema themelore është vlerësuar vota. Nuk ka pse kosovarit votojnë më, përderisa nuk zgjidhet asgjë me votën e tij. Se realisht që pse votohet? Po s'ka pse të votohet më. E para është vlerësimi i madh. Pastrohet skena politike. Si, aty i këtë gjithë. Ja ta mbaroj frogët e pasaj e patrohet. Se kjo e pastrimit që ka interesant. Në radhë të parë nuk ka përse të votojë sepse as president nuk zgjedh më atë votë. E jo më të zgjidh çështjet e ekonomisë. Do zgjedhje, do rezistoj, do bën një parë do pse i disfat, edhe skena pastrohet, por mund të ndodhë kundërta. Populli i Kosovës e eliminon, themi, një parti të vogël si Alianca, e zvoglon LDK-n, e zvoglon PDK-n, edhe atëherë bën një parti. Kjo punë zgjidhet one way or the other. One party One party, nuk është one party. Maxhari i fitoi 2/3. I fitoi 2/3. Atëherë më fal. Është përgjigje atëherë që 8 mandate. Shkojmë të 2/3. Cili Kurti do që bashkë me alatët e ti, ti arri 2/3. Po cilët ka alatë? Alatët e ti janë komunitetet jo sërbe. Po Flogër? Se u duk si kur bëra pas. Dëgjë, nga 2020 kur komandantët shkuan Hag, dhe mori... Kanë shku 2 komandant, 3 komandant, nuk kanë shku krejt komandantat Haga. Ato komandant qelbur që janë atje, të cilët nuk dënjohet të tonë letrat nga kryeministri, janë një popullit tonë, duhet me edhe gjuhë, se nuk jeni konkurent politik, që jeni parti politik. Albatrosi ta diçka, komandantët ta nuk janë gjithë, ka dhe tjerë. Ka dhe njerë që jetojnë varfëri, ka dhe njerë që bëjnë të vrasje pi varfëris. Ka dhe tjerë që nuk njihen, ka i shumë sa shnihen. Janë 3, 4, 5, 6 janë ata. Flasim politikisht. Unë deri tani nuk kam dhënë asnjë mendim. Unë them një fakt, ja më janë pralla. Unë them një fakt tjetër, ja më janë... Tani e ke profesionale prallat, fabulat, romanët dhe vlerësoj, po to janë fakte. Dhe faktet janë fakte në shty. Nga 2021 kur ka ardhur ky zotëria, pasi Thaçi dhe shokët e tij ikën Hag, ai vend nuk ka patur institucionalizim dhe nuk ka patur marrëdhënie korrekte, përkundërzi, i ka patur konfrontuese me ata amerikanët e qelbur me gjitha komandantë. Se dorëzu veri una, po harro marat punë, jo me amerikanë, po me orë pej hanës punë që zbota janë në Kosovë, me ja dorëzu veri una në tyne, po kur zbota e punë, kur zbota e punë, edhe sot, ajo sot ka qëndru si sot, Kosova është Kosovë dhe i majer sepit, nuk është Kosovë dhe i Niber, është Kosovë dhe i Kufi, kjo është gjë që ti se kupton, se nuk shojmë penë, një popullit tonë, nuk shon pena atë pikë, harroa të gjë, harroa me burë. Unë dua këtë tavolinë se njerëzit dëgjojnë. Harroa këtë tavolinë. Dakor, vetëm për sqarim, ne nuk kemi dëgjuar përveç zotit Thaçi, i cili e ka artikuluar apo jo Skënder në këtë tavolinë, ne nuk kemi dëgjuar Shtetet e Bashkuara ta artikulojnë qoftë edhe evropianët janë qenë gjithë kundër, gjermanët parët. Po, edhe ata nuk i kemi dëgjuar. Dhe që quan dështim. Mund t'jetë bërë në pas, po në publik nuk i kemi dëgjuar. Unë kam punu me ndërkombëtar dhe me 13 vjetor vitit kalum në zyrën ma transishme në Kosovë. Ndërkombëtarët i dhanë veto Serbisë, mos se Serbia rebelohet, mos se Serbia bë probleme, mos se Serbia na fut lukë. Po let na fut më burr, let na fut si mjaft mo. Mjaft, populli i Kosovës thot mjaft, iku ai punë. Edhe rezistum,
luftu në Banjska, do më thonë me gjë, rezistum, të regum që ajta njerëz vdesin për atë ven, edhe sot veri është Kosovë. A të regojnë që është Kosovë. Kjo është sentimenti që ti se kupton. Kjo është sentimenti që ti se kupton. Duhet vish pjetosh Prishtinë së kërun që jetojnë Tiranë. Kam taku një ministër duhet vish pjetosh atje. I bie që në pjesën e dytë të emisionit i mos flasësh fare. Më ndori nga tema. Kam takuar një ministër të qeverisë. Kur ti që thoshte ne me kapacitetin që kemi përballojmë luftën me Serbinë. Tani që kemi të bëjmë me një qeveri populiste, konfrontuese me ndërkombëtarët, këtë e di dhe Lopa. Ai është konfrontuese me popullin e vetë. Që nga ana tjetër, po më dëgjoj tani, më lër të them mendimin tim o vëlla, le të më shajnë ata të Albinit, ti më lër të them atë që mendoj, ti janë gati ata, edhe rrisin dhe klikimet në YouTube. Çfarë vret menjen? Ti nuk është se po fshihesh, ti je i qartë. Kështu që më lër dhe mua të them këtë mendimin tim. Thelbi është ky. Albin Kurti ka qenë ai që përkundrazi, jo vetëm të rinj që nuk po bëjnë revolucion, por për shkak se të vjetrit janë larguar me një vendim gjykate nga Kosova, nga klasa politike, ai vend është ka ta ndisur aty ku është. Dakor, po vete votuan mos harro. Patjetër, por nuk po flas për atë. Po takojnë karmë edhe kanë shkuar atje se i kanë dëgjuar ndërkombëtar. Kemi këtë situatë sepse ata janë problemi, por sepse është problem që ata nuk janë aty. Se po t'ishin ata aty, i pari Hashim Thaçi, Albin Kurti nuk do ishte aty. Dhe Albini këtë e di. Sepse në zgjedhjet e fundit, për shembull, në zgjedhjet e fundit, se ne këtu do jemi. Do vim prap, edhe Albatrosi do vi. Albatrosi edhe nëse humb të zgjedhje ka zgjedhje tjera. Dakor. Për atë 50 kusur %. Unë them që nuk e kalon 40. Okej. Tu pastaj në 4 vota nuk është bast. Ja t'jap po nuk kemi ta ajo pikë për momentin. T'jap vetëm një shifër dhe kalon. Koeficientet e Champions League. Jo, po them një gjë, 25% votave dhe ky është fakt. 1 në 4 vota të Albinit ishin të diasporës. Dhe të cilat në qershor, ndryshe nga fundviti, në qershor nuk do jenë aty më burr. Dhe kjo e bën e irriton Albatrosin dhe të ngjashmit e tij, s'kam asgjë, është vokacioni i tij, që kur thua këto tjera që ekonomia është bërnut, që çdo gjë aty është kucret qameti, për qytetarët e Kosovës, do shihet revolucioni tjetër. Imagjino pastaj me Bovaki, me dalë në datë 19 maj e burri me ardhë në Kosovë. Do presim zgjedhjet e dimrit që të vinë... Okej, të vinë emigrantët prapë. Vetëm dy gjëra.